Shkodra nuk duron dot më, mbaj premtimet kryeministër. Mbaj premtimet ndaj shkodranëve. Me këto thjerje kanë protestuar për rreth një orë qytetarët të udhëhequr nga bashkimi i sindikatave të pavarura të Shkodrës. Të gjitha premtimet e qeverisë, të shkruara në pankarta që mban në duar, nuk janë zbatuar sipas kreut të sindikatave Albert Tukaj. Tregu të vogël me gjithë dokumentacionin e plot, kryeministri u thot bleni kasat nga 400.000 lekë vjetra, ku në botën e civilizuar dhe në botën qytetare gjithmonë kasa fiskalit ka një çmim modest ose falet, sepse është detyra, është detyra e qeverisë të mbjellë taksat e shqiptarëve dhe jo detyra e shqiptarëve që të mbjellin taksat. Edhe problemi i dashur që të ul çmimin e taks dhe kolaudimin e taks prej 75.000 lekë, qeveria mos ta bëj 75.000 lekë, po ta bëj me çmim modest. Është detyra saj që ta bëj të ndal korrupsionin, ndal dhunën, sepse po grabit gjithë mallin e biznesit vogël. Ai tha se kjo nuk është një protest politike. Në një kohë që ekonomia po rënohet, protestat të tjera më të mëdha priten, paralajmëroi Tukaj. Kjo është protest jo politike, është protest social-ekonomike dhe kjo protest është sinjali parë që jepet ekzekutivit shqiptar mbasi. Busulla e politikës është Shkodra dhe busulla social-ekonomike do të vazhdoj protestat edhe më të fuqishme. Protesta kundër qeverisë Rama nisi në qendër të qytetit të Shkodrës, përballë prefekturës dhe ka vijuar më pas në rrugët e qytetit.